Tregimi gjendet në librin e muslimit, edhe kur kush s'ka drejt me akuzu se tash po dalin edhe i ka mësu ndoshta 2-3 libra, i ka mësu, i ka lexuar ndoshta 2-3 mesele edhe jam folin kundër Buhariut. Janë merr mendja që un jam më i mençur se Buhariu. Kurse onanim krejt ulemat të cilët i njohim ketë me dhëhebat janë unanim se hadithat që gjenden në librin e Buhariut janë të sakta. Hadithat të cilat gjenden në librin e Muslimit janë të sakta. Nuk ka nevojë ne sot me holumtu apo ne me thonë jo vallahi kemi dyshim se çato hadithe Buhariu të cilën i ka marrë, i ka studiu, i ka shushit. A di çka më thon i ka shushit, i ka shikuar mirë historinë e tyre. Shembull Sunullahi, atu vallë ka qenë besnik, atu vallë ka qenë i sinqert. Sunullahi a u shtaku me filanin, e ka ndëgju filoni, derisa ka te pejgamberi alayhis salam. Naton kanë thonë këtë ulemoja që hadithet që ka gjenden në librin e Buhariut janë të sakta, nuk ka nevojë ne sot me thonë edhe nuk kemi drejt ne sot me ndërhy aty me thonë jo vallahi unë nuk i besoj këtij hadithit se nuk më merr mendja. Shiko, kjo fe nuk është me mende. Kjo fe është çka ka thënë Allahu dhe çka ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasallam. Se shiko, Islami është ajet dhe hadith. Nuk është Islami vetëm me thënë ajet, unë po i marr ajetet, Kur'anin edhe hadithin me largu apo mos më besu. Pejgamberi alayhis salatu wasallam në haxhin e lamtumirës, në haxhin e fundit, çka ju thot sahabëve? Po ju lo juve dy gjana. Nëse ju kapani i merrni fort, thot lan tadillu ba'di, ju s'keni me pas mundësia, po s'keni mu deviju mas meje. Thot kaponi për librin e Allahut dhe sunetin tem, sunetin e pejgamberit alayhis salam. Shumë gjona Islamin na ka tregu në vija trasha, vija tholla na ka kallzu pejgamberi alayhis salam. Islami na ka thonë mu fal, si mu fal na ka kallzu pejgamberi alayhis salam. Islami thot fale sabahun, sa dush me fal na ka kallzu pejgamberi alayhis salam, se dush me fal 2 sunete, 2 farze, çka dush me lexuar në rakatin e parë, çka dush me lexuar në rakatin e dytë, si duhet me afillu. Këtë këto nuk na kallzon Islami, nuk na kallzon Kurani. Kjo është mendimi i kuranistave të cilët besojnë vetëm në Kur'an e nuk besojnë në hadithe. A neve ky Islam na ka ardhur në 2 aspekte, në 2 shinat. Sikur sa i vozi i ka 2 shinat, edhe ky Islami i ka 2 shinat e veta. E ka shinën e parë Kur'anin, shinën e dytë e ka sunetin e pejgamberit sallallahu. Pastaj hadithet na kanë kallzu ulemat e mëdhej, sikur se është Abu Hanifa, Imam Shafiu, Ahmedi, Imam Maliku e kështu me radhë, që na kanë transmetuar det me det, domethënë gjysh dem baba dem.